do t'i rikthemi silisht ditës së ringjalljes, ditës së tmerrit, dita e cila do të zgjatë 50.000 vite. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se në këtë ditë nuk do të ketë hije përpos hijes së arshit Allahut azza wa jall. Dielli do të zbret mbi kokat e njerëzve. Njerëzit të zhitur në gjers. Përpos ato që Allahu azza wa jall i ka vendos në hijen e arshit të ti. Kush janë këta njerëz që janë vendos në hijen e arshit Allahut azza wa jall? Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot: 7 lloj njerëz do të strehohen në hijen e arshit Allahut subhanahu wa taala. I pari nga ato udhëhec si drejt. I dyti i riu, i cili kaloi jetën rinin moshën më të mirë të ti në adhurim të Allahut subhanahu wa taala. I treti nga ato ish njeriu i cili zemra e ti ishte i lidhur me shtëpitë e Allahut azza wa jall. Për këta të strehuar në hijen e arshit Allahut azza wa jall folëm në mënyrë detaje në emisionet e kaluar. I katrin nga këto, të katërtit, të cilët do të srehohen në hijen e arshit Allahut azza wa jall në ditën e tmerrit, në ditën e ringjalljes, në ditën e prezencës për Allahut azza wa jall, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: di njerëz të cilët në emër të Allahut azza wa jall janë desht, janë bashku të dashur për Allah, ka vazhdu dashuria e tyre deri në vdekje. Pra di besimtar që nuk i ka lidh farefisnia e tyre, nuk i ka lidh afërsia e njëri qetrit diçka tjetër përpos dinit Allahut azza wa jall. Më interesante është në këtë dashuri është që dunjaja apo interesat e kësaj bote nuk kanë arritë që të shkëputin dashurin e tyre që e kanë pas për hir të Allahut azza wa jall. Pra meritor janë të vendosen në hijen e arshit Allahut azza wa jall vetëm ata që janë dashur për Allahun, po nuk do të mjafton kjo të srehohen në hijen e arshit Allahut azza wa jall nëse dashuria e tyre shkëputet, ndërprehet. Para vdekjes nuk do të sjellë dobi ajo dashuri. Pa të shqirtojmë dashurinë tonë në zemrën tonë dhe të shohmi vërtet ne besimtartë vëllezrit tanë i duam për Allahun apo i duam për interes të kësaj bote. Dashuria për interesin e kësaj bote nuk do sjell dobi as në këtë botë e as nuk do të meritojmë që të strehohemi në hijen e arshit Allahut azza wa jall. Ndërsa ata që u deshten për Allahun azza wa jall dhe nuk e shkëputën, nuk e ndërprejtën dashurinë e tyre deri në vdekje, si do të jetë gjendja e tyre ditën e ringjalljes, ditën e tmerrit? Të strehuar, të vendosur në hijen e arshit Allahut azza wa jall, të nderuar, të dashur të Allahu subhanahu wa ta'ala.